Genxhini, avokati i qytetarit, pra Agim Pllashnikut. Genti, mirëmëngjes dhe faleminderit që jemi ne. Mirëmëngjes, faleminderit për prezencën. Genti, po nisim pra konkretisht me këtë pjesën edhe një rifreskim të ngjarjes edhe një herë se si ishte rasti apo çka ndodhi konkretisht, sepse ne pam video, por si ishte rasti? Po, rasti ka qenë i përcjellur nga gjithë mediat dhe gjithë qytetarët, sepse një qytetar ka parë atë kohë ministration nga qeveria Kurti, domethënë bëhet çfarë përfitore pasohet në një kafeteri dhe në formë të mesazhit politik i është afruar dhe i kishte thënë një fjalë se a ka mundësi që ta qarosi këtë kafë. Domethënë ka qenë një gest dhe një mesazh politik për aferën dhe skandalin të cilin ajo ato kohë po përfshihet për korrupsion. Dhe me to afruar qytetari i cili nifet për guximin dhe për ngritjen e zërit kur ka padrejti, domethënë është qytetar disi më spikat dhe më veçantë. Ajo nxit asistentin e tij dhe vet e shkakton sulmin dhe vet pa me inqizot kopët se si fitore pacollet bashkë me asistentin e tij e shojnë, e këstojnë dhe në fund e shtyjnë dhe aty ka një kontakt fizik. Gjë që kjo është përcjellë dhe kjo ka zgjuar këshillin e gjithë qytetarëve se si fitore pacolli të sillet në atë mënyrë dhe si të vjen puna një qytetari ta sulmojnë në një qendër të lokaleve të Prishtinës. Dhe aq më tepër në ditën kritike të gjëra që kanë ndodhur, pra pasi që është përcjellur me CD, është mbuluar kjo me pamje, atë ditë ka qenë edhe prezent dëshmitar edhe avokati i popullit, pra zotri Naim Qele. Dhe kjo çështje është trajtuar, është hapur si rast. Dhe ne gjithmonë kemi pritur te prokurori që disi të jetë më i paanshëm, më objektiv me çështjen e faktit, duke ditur se fitore pacolli aso kohë dhe tani është një figurë fort politike dhe nuk do të ketë ashpëri nga ana prokurorit për të trajtuar çështjen. Prokurori ditën e premte, ditë më parë, na ka pruar vendimin që ka pushuar hetimin ndaj fitore pacollit dhe asistentit e tij. Kjo është skandal në vete, sepse këtu qytetari nuk është i mbrojtur dhe kemi drejtësi selektive sepse të fortët gjithmonë amnistohen dhe janë më fort dhe janë mbi ligjin, ndërsa të dobtit gjithmonë janë më të dobët dhe gjithmonë shkelen për buzën dhe tani fitore pacolli ka të drejtën ligjore që të parashtrohet në kallëzim të rrem penal ndaj qytetarit, kur po me video tregojnë se si fitore pacolli sulmon qytetarin dhe kjo na ka indignuar neve si qytetar, pasi që fitore pacolli në atë rast në ditën kritike kur është sulmuar, kur e ka sulmuar Agim Pllashnikun, ai ka shkuar edhe vetë obrasin e policisë dhe në këtë rast e ka egzageruar, duke thënë se zoti Agim Pllashniku në çantën e tij ka pasur armë, gjë që ka bërë atë dy vepra penale, pra është vepra penale e deklarimit të rreshtit sepse Agim Pllashniku është kontrolluar qytetari dhe nuk ka gjetur arma dhe vepra penale e sulmit që është dashur të ketë përgjegjësi penale dhe të kemi atë akuzë për sot fitore pacolli e ka vendimin e prokurorit të shtetit që është e pasur me shtetin, ndërsa Agim Pllashniku që si person që është i lënduar është ndaj tij domethënë kjo çështje u treguar si drejtësi selektive. Po, Genti, edhe një herë, pra si ishte çështja e prokurorisë, pra si vendosi prokuroria ta paraqes këtë rast? Paramendoni prokurori kur e ka trajtuar këtë çështje, është përfshirë në shkelje dhe këto shkelje disi tani kemi të drejtën në prokurorit të apelit që ta prishim çështjen dhe ta kthejmë edhe në rivendosje. Pra, edhe ju mund ta shihni dhe ta lexoni arsyetimin e këtij vendimi për hullje të këtij kallëzimi penal. Aty thuhet që ndërmjet fitores, asistentit të tij dhe zotë qytetarit Agim Pllashniku ka pasur kontakt fizik. Pa ai kontakt fizik, prokurori paramendoni aludon në atë mas deri në aty shkon, saqë thotë që ka qenë për t'ju shmangur konfliktit fizik. Pa e pranon që ka kontakt fizik, po i thotë që qëllimi kon që i shtymjes ka qenë që mos vjen puna te më e keqja, te kontakti apo te grushti apo te shkelmat, të dhuna, në shkurt të shqip. Para prokurori si mund ta aludojë dhe si mund të vjen në këto pretendime kur shifet se fitore pacolli si e kërcënon dhe si shifet se asistenti i fitores i nxitur nga fitoria si e shtyrën. Pra masa dhe intensiteti i shtyrjes nuk përngjan me shtyrje që i është mungur dhunës aty. Po ajo shtyrje shkon ka sulmi dhe janë ekspert e fushave përkatëse gjyqësorit të cilët është dorë ta konstatojnë në video se në këtë rast a ka të bëjë me sulm, a ka të bëjë me shtyrje. Po gjithsesi kjo ka qenë një sulm dhe vetë prokurori e pranon, po prokurori thirr në atë se ka qenë për një qenë të shmangur asaj dhunës që ka mund marrë të dhuna më e keqe, por në anën tjetër prokurori nuk e ka thirrur fitore pasolli në asistentën e tij. Pse nuk i ka thirrur në pyetje?
se ndoshta këta janë të veshën e petkun politik, dhe në base që Fitore Pacolli tani në qeverinë Kurthi ka marrë një post ministror dhe është më e fortë dhe sigurisht prokurori nuk e ka pasur arsye ta ndëgjojë Fitore Pacolli sepse është bërë një kompromitim dhe trajtohet disi për të dytë herë në media dhe ka pushuar hetimet dhe paramendon edhe avokatin e popullit nuk e ka thirrur në ditën kritike ku ai u dashur të na tregojë se si ka ordinate provokimi, sulmi dhe shtyrja. Prokurori këtu po shifet që ka shpëri politike dhe prokurori disi shkon për shtati partisë ndërsa që është në pushtet dhe qeverisë që mos të prishet me ta sepse dihet që Ministrinë e Drejtësisë tani ka prap vendosja dhe Donika Gërvalla është vendosur në këtë post dhe disi për prokuror kjo është si frikë se mos po ju akmiet ministria me shkakimin e tyre. Po, dhe e përmendët pra Genti ju edhe në fjalën tuaj pra që ishte dëshmitar okular pra aty edhe avokati i popullit Naim Qelaj. Pse nuk u intervistua zotri Qelaj? Po, këto dilema, domethënë këto fakte të cilët janë injoruar dhe janë anashkaluar nga ana prokurorit, na bëjnë të kuptojmë se këtu ka anshmëri dhe nuk ka drejtësi selektive sepse vetë mos ndëgjimi i institucionit të avokatit popullit tregon që për prokurorin janë irelevante këto gjëra dhe po të thirrën në dëshmi i avokatit popullit ndoshta dhe sigurisht ai do të ishte më i drejtë dhe më objektiv pasi që përfaqëson mandatin e tij, ka në pesh institucioni i avokatit popullit dhe është më objektiv dhe më vigjilent me rastin kur do të jepet dëshmin. Për atë arsye ndoshta ka parë prokurori sepse me të dhënë deklaratën institucioni i avokatit popullit do të bëjë një herë lajm dhe pesha dhe deklarata e avokatit popullit ngren një peshë të veçantë. Për atë arsye këtë çështje e ka mbyllur vetëm me ndëgjimin e qytetarit të Agip Pashnikut, ndërsa palë tjera nuk janë marrë pyetje, edhe as që video është trajtuar nga ana e prokurorit dhe kjo neve na brengos sepse secili qytetar sot në ballafaqim me një funksioner në institucione publike mund ta humbë betejën ligjore dhe gjyqësore dhe ne na lëkundit besimin në institucionet e drejtësisë. Andaj këtë çështje ne do ta apelojmë dhe do të kërkojmë ndihmë nga prokuroria, apele dhe këshilli prokurar, sepse kjo çështje është trajtuar në këtë mënyrë dhe është mbyllur kësaj. Dhe pse këta figura që kanë parë ngjarje nuk janë thirrur në deklarat dhe duhet të shikojmë të analizojmë mos ndoshta ka anshmëri politike dhe anon edhe prokurori për partinë e vendosur. Po, a është normale në praktikën juridike, zotri Gjini, pra që të pushojnë hetimet pa u intervistuar apo pa u marrë një vendim, pa u intervistuar dëshmitarët dhe në këtë rast një dëshmitar si ky? Në rastin tim me përvojën që e kam si avokat, këto gjëra rastin kur fillojnë të hapen dhe çështja kalon tek prokurori i çështjes, janë raste të veçanta për këtë mënyrë që e ka mbyllur prokurori lëndën, sepse edhe në rast se ka pasur si ide të mbyllur kjo lëndë, prokurori ka pasur mundësi bilet paktën ta nxjerrë veten ta mbuloj dhe na thirr si palë. Bile në atë kuptimin pse se ka thirrur avokatin e popullit dhe pse Fitore Pacolli nuk ka dhënë deklaratë, sepse në momentin kur do ta jepje Fitore Pacolli deklaratë dhe asistenti i tij me ligj edhe unë duhet të ftona si avokat i palës së dëmtuar. Pra është edhe një shkelje tjetër sepse prokurori ka pasur arsye ta mbyll lëndën pa u thirrur unë dhe pa e parë unë lëndën në detaj, sepse edhe pse jemi në fazën time në momentin kur dëgjohen palët e pandihura, prokurori ka për obligim ligjor të ta thret edhe avokatin e palës së dëmtuar. Pra disi kjo është bishtrim i ligjit, shmangje me drejtësinë dhe me qëllim mos të kompromiton figurat e forta të politikës këtu si ministresha Fitore Pacolli. Atëherë prokurori ka pasur arsye ta mbyll çështjen duke e shkelur ligjin dhe duke bërë provat irrelevante për çështjen si kjo e cila ka ndodhur në një lokal në qendër të Prishtinës. Pra kjo është brengosëse se pse prokurori ta trajtoi këtë çështje dhe pse ta mbyllën në këtë mënyrë kur para vetes kemi provat, fakte dëshmit dhe prokurori është dashur të na afrojë gjithë palëve dhe të krijojë të nxjerrë një ekspert të lëviz përkatëse, të ekspert të sigurisë dhe të vlerësojnë videon dhe formën se si ka punat e sumit. E jo tani të pushohen hetimet, ndërsa në këtë rast kemi një lloj shkeljes procedurale, ndërsa Fitore Pacolli prap del më e fortë dhe është mbi ligj. Kjo është brengosur për neve sepse për qytetarin nuk ka ligj, ndërsa për të fortën ka ligj. Po, dhe zotri Gjini, nëse flasim për këtë, pra në videoingjizimet po mendoj nuk vërtetohet që ka kontakt fizik. Si e kundërshtoni ju këtë, apo si i dilni ju kundër këtyre konkluzioneve që vijnë? Me
kallëzimi penal të cilin e kemi pashtruar dhe kjo lëndë, pasi që është trajtuar tek prokurori, vepra penale e sulmit në kodin penal, në ndërtimin e kësaj figure të veprës penale, nuk e pashë detyrimisht që nuk e pashë detyrimisht që për veprat penale të sulmit të ketë kontakt fizik. Pra vetëm mënyrën që të afrosh dhe në mënyrën që ti të tenton ta sulmon, ajo është vepër penale, pra aty shifet dhe është rregulluar në dispozitat procedurës dhe është praktikë gjyqësore. Ndërsa në këtë rast dy vepra është të konsumohen, për prokurori ka njëruar, i ka trikaluar, pra vepra penale sulmit, pra aty fitore Pacolli nuk ka bërë kontakt fizik, po ka sulmuar dhe ka shtyr, ka nxitur asistentin e tij që ta sulmojë. Dhe janë fjalë se si i përdor fitore Pacolli, si shipet, se si i afrohet zoti Agit Pashnikut, ky disi i shmanget rrezikut se mund të sulmohet, e ndërsa shifet në video se si fitore Pacolli jep isharet shej asistentit të tij që ta sulmojë. Dhe ajo video është kopër disi shumë më mirë kur në një moment kur vetë largohet fitore Pacolli, asistenti i tij e ngre dhe shifet ajo shtyrje nuk i përngjon shtyrjes normale, një shtyrje e zakontë, e rëndom. Po shtyrje që shkon ka sulmi fizik. Dhe ai sulmi fizik i shtyr nga asistenti, ajo e lind problemin se këta kanë konsumuar përgjegjësinë penale. Por për prokurorin, kjo CD është trajtuar si irrelevante dhe si diçka e dorës dytë dhe nuk ka ditur të ta peshojë mirë situatën dhe nuk është ekspert prokurori që ta konstatoj mënyrën se ka pasur sulm. Ekspert është. Për çato i kemi të paguar ekspert në gjykata, ekspert i lëmisë të sigurisë, dhe do ta përcaktoj se a ka pasur vepër penale ditë, a ka pasur sulm dhe çfarë natyre sulmi do kon. E jo të ta shkaloj gjitha këto dhe sot fitore Pacolli ta fitoj këtë betejë gjyqësore, kur zonja fitore Pacolli edhe mua, posa që jam kyçur si avokat, në Facebookën dhe në profilin e saj, ka marrë fotografinë time dhe ka qitur në story, dhe aty ka shkruar, ja, ky është ai avokati që mbron dënuesin. Pra ka shkuar deri në atë mos që fitore Pacolli edhe familjen e zotit Agit Pashnikut e ka përsekutuar në Facebook për mënyrën se ky është ai qytetari dhe gjithë militantët disi më të bëdallë të themi kushtimisht të popull, kanë sulmuar, kanë ofenduar, kanë shorë familjen e Agit Pashnikut dhe mua si avokat kur e ka postuar foton, po gjithashtu të reagoj institucioni avokatit popullit dhe oda avokatëve dhe Ministria e Drejtësisë, sepse avokati të diskretohet, të linçohet në këtë mënyrë, ku në storyn e saj më ka postuar fotografi jeme dhe me fjalë se ky është avokat që mbron dënuesin. Pra kjo është në sens dhe deri këtë mos ka shkuar fitore Pacolli, saqë ka sfiduar ligjet, institucionet dhe tani po del që ajo është e vërtetë, sepse është pushuar hetimi ndaj saj. Po, dhe nëse flasim për këto gjini, cilat janë ato që do t'i ndërmerrni apo hapat në vazhdim lidhur me këtë? Pra do të ketë ankesa në shkallë më të lartë apo çka planifikojnë të bëni tutje? Posa që kemi pranuar vendimin për hullje të kallëzimit penal, neve na lejohet me ligj për 8 ditë të parashtrojmë ankesën në prokurit të apelit dhe kemi gjetur një mëri shkeljes se çfarë shkelje ka bërë prokurori qytetit, ashtu siç e përmenda te ju në emision, dhe prokuria e apelit ne besojmë në prokurit të apelit si instancë e shkallës dytë, sepse ende nuk është vendimi formës prep, vendimin të cilin e ka pushuar prokurori i shkallës parë, por prokuria e apelit sigurisht do të jetë më vigjilente, më objektiv dhe këtë çështje duhet ta kthejë në rivendosje dhe në momentin kur duhet të kthehet në rivendosje për shkeljet të cilat i apostrofuam, ne sigurisht do ta përjashtojmë prokurorin qesit nga kjo trajtim i kësaj lënde dhe ta merrni prokuror tjetër i paanshëm dhe më objektiv dhe sigurisht për media do të jemi më të çastshëm sepse nuk do ta lëm edhe një jetë që të jemi para aktit krim që të pushon hetimet, por tash prokuria e apelit posa të hedh lëndën, posa të kthen çështën në rregjim, ne pikat kyçe të cilat do t'i kërkojmë që çështja të sanohet dhe të ketë një drejtësi më objektive me rastin e trajtimit të kësaj lënde, është e para që të vlerësohet CD-ja, të thirret një ekspert dhe të thirret institucioni avokatit popullit dhe më kryesore fitore Pacolli dhe asistenti i tij të japin deklaratë, sepse shumë më rëndësi çon peshë deklarata e tyre sepse unë si avokat ditën kur do të dëgjohen këta, unë do të ballafaqoj me pyetje, me fakte dhe me CD. Dhe aty bëhet drejtësi, se jo patjetër çështja duhet të kalojë në akt akuzë dhe tek akt akuza duhet të dalim në betejë gjyqësore. Apo prokurori ta pushojë hetimet sepse prokurori mendon se deri në këtë fazë ka vlerësim provave. Por prokuria ka bërë vlerësim një anë subjektiv të kësaj çështje dhe ka amnistuar të fortit e politikës, se fitore Pacolli ka marrë post ministror edhe në këtë qeveri,
dhe gjithmonë ekziston frika që të lëkundën edhe postat të cilët të mbajnë prokurorët dhe për këtë arsye kërkojnë nga prokuroria apelit që kjo çështje të trajtohet sa më parë. Po dhe fare në fund, Genti, apo si si mund të ndikoj kjo tutje në besimin e qytetarëve në institucionet tona? Po ky rast ka qenë për neve sfidë dhe me qëllim është bërë disi më publike dhe e kemi bërë më jehon, sepse që ta paditësh një figurë të fortë në politikë, siç është Fitore Paçolli, ajo është sfidë për qytetarin, sfidë për institucionet dhe për atë prokurorët të cilët do t'i bien lënda. Dhe për neve kemi menduar se ky rast do të çmohet më ndryshe sepse janë provat, është CD, është pamja dhe qytetarët do ta fitojnë betejën ligjore me një ministër të cilët e kanë sulmuar një qytetar në ditën kritike në një lokal të qytetit të Prishtinës. Por në këtë rast, pasi kemi marrë vendimin nga ana prokurorit që kjo çështje është mbyllur, duke u shkelur ligjet dhe duke mos u vlerësuar faktet objektive në këtë çështje, besimin i qytetarëve në institucionet e drejtësisë është lëkundur dhe nuk ka shpresë më për qytetarin që të ngre pa dikë dhe kallëzime penale, edhe në raste kur sheh korrupsion, sepse kjo e tregon në vetvete se qytetari disi do të jetë më i disiplinuar dhe të jetë më i kujdesshëm, sepse jo çdo çështje e tij mund të kalojë në procedurë deri me fitim të kësaj betejë gjyqësore. Pra kjo është frikë edhe për qytetarin që të paraqes rastin aferave korruptive apo skandale që sheh me zyrtarët publik. Andaj kjo drejtësi nuk mund të quhet ndryshe, kjo është skandal në vete, por besimi i qytetarëve është ka rënë dhe unë si avokat jam zhgënjur, por po presim që gjykata prokuroria e apelit këtë çështje ta kthejë edhe një rivendosje, sepse me të kthyer çështja një rivendosje që duhet besojmë që duhet kthehet, do të rikthehet edhe besimi i qytetarëve në institucionet e drejtësisë, por në rast se nuk kthehet edhe nga ana e prokurorisë së apelit, atëherë lirisht mund të themi që kjo drejtësi është e kopur dhe po jetojmë si në shtetin e Venezuelës, si në shtetin e Madurës. Po, Gjeni, unë falenderoj shumë për këtë lidhje direkte dhe gjitha këto informacione që na i dhe. Faleminderit. Faleminderit ty. Pra, të dashur miq, besoj kemi dëgjuar shpesh raste reagime të shumta se çka ndodh realisht raste të tilla kur bëhet fjalë për gjykimet për punën e prokurorisë. Ajo që e përmbledhi pra edhe avokati Agim Pllashriku është pas një video